Përshëndetje dhe mirë se erdhët në Atak, mirë se erdhët se çdo pasdite këtu në ekranin e Report TV me një emision krejt ndryshe, një format që bazohet tek njohuri dhe aftësitë tuaja për t'ju shpërblyer me çmime. Çmime dhe dhurata fantastike, në fakt çdo pasdite nga e hëna në të shtunë, nga ora 17 deri në orën 18, e të shtunave kemi thënë edhe më parë, e kemi fatin e mirë për të nisur në orën 16:35 minuta. Sot destinacioni ynë fillon me gërmën V. Pra, V është karakteri i parë që ne kemi shfaqur, por lidhet me qarkun e Vlorës. Qarku i Vlorës për të fituar 2500 euro në këtë destinacion. Ja ku e kemi të shfaqur edhe tabelën tonë, tabela që qëndron këtu në studio për transparencë maksimale, nga e hëna në të shtunë çdo ditë që ne luajmë me destinacionin, por që nuk mbetet vetëm karakteri i parë i shfaqur, ka dhe karakterit e tjera, karakteri i dytë, i tretë, kemi arritur deri në karakterin e 5. Nuk e dim si do të jetë sot situata, por shpresojmë që të luajeni sa më shumë me të dhe sigurisht fitoni sa më shumë bonuse. Do të vazhdojmë me lojën e 100 hojzave tona. Janë 100 hojza të 100 me çmime. Sigurisht mes tyre është i vendosur celulari smartphone, ky celular që ne kemi të afishuar edhe në pjesën e poshtme të panelit të Atak, është celulari i mundsuar nga Skylife Electronics, modeli X60L, që është distributori në fakt Skylife i vetëm i Doji Mobile. Në dyqanin ose në ambientin e Skylife Electronics që është i vendosur në Tiranë në rrugën Myslimshyri. Por kemi edhe gjithashtu edhe lojra të tjera, lojra që bazohen tek njohuri dhe aftësitë tuaja për të fituar për shembull edhe udhëtime turistike në çift. Këto udhëtime mundsohen nga Matias Travel, që është një prej kompanive më të mira për sa i përket udhëtimeve turistike në destinacionet më të bukura që janë Austria, Bosnjë-Hercegovina, Bullgaria, Kroaci, Republikë Çeke, Francë, Hungari, Greqi, Gjermani, Itali, Kosovë, Maqedoni, Sloveni, Republika Serbisë, Malizi, Spanja dhe Turqia. Këto janë disa prej destinacioneve, disa prej shteteve, sepse turet për secilin prej shteteve janë të shumta. Të mundsuar vetëm nga Matias Travel, që është një prej kompanive më të mira për sa i përket paketave turistike që janë të mirë menduara deri në detaje. Plotësojnë gjitha nevojat tuaja për të parë edhe pjesën kulturore, edhe pjesën e kulinarisë në një vend caktuar apo edhe peizazhet fantastike në secilin prej këtyre shteteve. Më pas kemi Style dhe Klas, butiku që kujdeset për veshjen time nga e hëna në të shtunë. 6 ditë javës vishem tek Style dhe Klas, që është i vendosur në katin e dytë të qendrës Kristal dhe sigurisht ka edhe një partneritet me Bombshell që është i vendosur këtu në qytetin e Tiranës përsëri në rrugën Abdyl Frashëri. Vazhdojmë edhe me Skylife Electronics, kjo është pamja e dyqanit të Skylife Electronics që është i vendosur këtu në Tiranë në rrugën Myslimshyri, por kemi edhe lojën e makinës. Makina është Suzuki Baleno. Kjo është më e rëndësishme sepse në fakt çmimi është akoma edhe më i madh. Është vlera më e madhe që mund dërgoni ofertën tuaj nga 1 deri në 15.000 euro në numrin 51200 ku çdo SMS kushton 100 lekë pa TVSH. Si duhet ta luani? Ofertën më të ulët duhet të propozoni, pra një shifër që duhet jetë çmimi më i ulët nga 1 deri në 15.000 euro dhe nuk duhet jetë përmendur nga askush tjetër. Pra, ky emër, ky numër, kjo shifër, kjo ofertë nuk duhet propozuar nga askush tjetër. Keni kohë deri në datën 9 prill për dërguar SMS-n tuaj dhe më pas edhe për të bërë fitues Suzuki Baleno të mundsuar nga Artinel. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhët. Më thoni, me cilën prej lojra? Hojzat, numrin 79. 79 tek hojzat. Me njerë le ta zbulojmë së bashku se çfarë fshihet pas hojzës me numrin 79, që është e vendosur këtu. Atëherë, në hojzën me numrin 79, ishte e vendosur vlera prej 1 euro. 1 euro në hojzën e numrin 79, por që keni mundësi përsëri për të dhënë vlerat të tjera. Jo më 1 euro propozoni vlerat të tjera. Celulari smartphone është i vendosur këtu mes 100 hojzave tona. Audion pak më të ulët, ju lutem. Gjithashtu janë edhe udhëtime turistike të mundsuar nga Matias Travel apo edhe vlera për 100 euro, 200 euro, 500 euro apo edhe 1000 euro, që është vlera maksimale në njërin prej hojzave. Unikaliteti vlerësohet dhe sigurisht vlerësohet edhe në lojën e 100 hojzave, edhe tek loja e makinës ku duhet jeni i vetëm në ofertën me çmimin më të ulët që do të propozoni në numrin 51200, apo edhe në destinacion. Është vetëm një destinacion. Është i vendosur në qarkun e Vlorës dhe karakteri i parë është gërma V për të bërë fitues të vlerës për 2500 euro. Ja ku e kemi vendosur këtu në studio, janë lojra me një transparencë absolute. Transparenca është maksimale, janë lojra konkrete, lojra fizike
fantastike që nuk ndryshojnë për rreth 60 minutave përpara kamerave. Ndërkohë që kemi mundësi për të parë edhe lojën e makinës. Makina dërgohet SMS me numrin 51200 dhe është e modelit Suzuki Baleno e mundësuar nga Artinel. Në fakt Artinel nuk është distributori i vetëm Suzukit, por edhe shumë markave të tjera. Sigurisht do t'i zbulojmë së bashku ditë pas dite këtu në Atak Show. Ja, ky është modeli, është një makinë fantastike, shumë e sigurt, automatike, akoma edhe më komode dhe sigurisht e përzgjedhur nga ju. Për sa i përket ngjyrës, është në dorën tuaj për ta përzgjedhur dhe për të bërë fitues i kësaj makine. Numrin mos harroni, 51200, oferta me çmimin më të ulët dhe t'jeni i vetëm. Telefonata tani. Alo, përshëndetje. 45. 45, të shohim. 4-5. Po. Është e vendosur këtu, le ta zbulojmë së bashku. Virusi. Sepse vlera që keni fituar në hojzën e numrin 45 është vlera për 1 euro. Keni mundësi të fitoni përsëri, fitoni vlera akoma edhe më të ndaja. Jo vetëm 1 euro, por vlera të tjera. Është 100 euro, 200 euro, 500 euro dhe 1000 euro për lojën Atak, apo edhe celularin smartphone që do ta themi është i vendosur përsëri mes 50 hojzave të para. Pra, nga 1 tek 50 është i vendosur celulari smartphone. Ky celular që e kemi këtu të afishuar në pjesën e poshtme të panelit të 100 hojzave tona. Nga 1 tek 50 thash unë, po autorët tashmë më thonë në kufje, e ke gabim, nuk është nga 1 tek 50, është nga 1 tek 30. Oferta është për ju në këto momente, 30 hojzat e para kanë celularin smartphone. Ndaj, telefononi dhe jepni një shifër nga 1 tek 30 për të qenë kështu fitues të sigurt të celularit smartphone. Celulari smartphone fakt është i modelit X60L, i mundësuar nga Dodge Mobile, që kanë të vetmi distributor, është i vetmi i distribuar këtu nga Skylife Electronics me filialin e tij në rrugën Myslimshyri në Tiranë. Jepni ofertat tuaja, përzgjidhni një prej destinacioneve që është e vendosur në tabelën tonë apo edhe një prej hojzave, por mos harroni makinën në numrin 51200 me ofertën më të ulët dhe t'jeni vetëm. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Me hojza duhet të los. Me hojza, cilën prej tyre? 25. 2-5. Po, 25. Të shohem. Po. Në hojzën me numrin 25. Vlera që keni fituar është ajo për 1 euro. Doja ta hapja me një herë për t'ju dhënë përsëri mundësinë që telefononi për të mos u harxuar as edhe 1 sekond më shumë, jo më 1 euro. Atëherë, jeni ende në linjë? Jo, është larguar. Doja t'ju jepja një mundësi sepse janë dhënë të treja vlerat me 1 euro, por nuk dua një vlerë të tillë. Jo më 1 euro. Mes 30 hojzave të para është i vendosur celulari smartphone i modelit X60L që nga Dodge Mobile, në fakt se kanë vetëm dyqan këtu të autorizuar që është Skylife Electronics, i vendosur në rrugën Myslimshyri. Modeli ja ku është 5.5 inch është ekrani HD, mund të zhbllokohet nëpërmjet gjurmëve të gishtave për ta bërë akoma edhe më të sigurt gjitha materialet që ne kemi në celularin ton, apo gjithashtu edhe për ta bërë më thjesht në përdorim, i lehtë ngjyran mos ta përzgjidhni ju, që mund të jetë edhe gold, edhe e errët dhe sigurisht të bëheni fitues vetëm nëpërmjet një telefonate. 30 hojzat e para për të bërë fitues celularit smartphone nuk është e vështirë, ndërkohë që për sa i përket vlerës maksimale tek 100 hojzat e lojës së Atak, do të vazhdoj me vlerën tjetër, pra nga 1000 euro në 1500 euro. Dua një telefonat që të përzgjedhë një prej 30 hojzave të para. 3000 euro destinacioni gjithashtu. 3000 euro destinacioni. Jepni alternativën tuaj. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Me hojzat numrin 15. 15 apo 18? 15. Po, 5. 8. Atëre hojza me numrin 18. Vajza, jeni ende në linjë?
Nuk është, ne do ta zbulojmë. Atëherë vlera që keni fituar është vlera për 1 euro. Dua ta thyej këtë monotoninë e 1 euroshave. Janë vlera të ulta, sigurisht vlera më minimale e mundshme mes 100 hojzave tona, por sigurisht janë çmime që fitohen nga ju dhe i të ritmi çdo të shtunë nga ora 10:30 deri në orën 11:30. Jo më 1 eurosha, janë zbuluar 4 hojzat e para dhe kanë pasur vlerën për 1 euro, por keni mundësi për të fituar çmime të tjera. Aty janë të vendosura. Edhe 100 euro, edhe 200 euro, edhe 500 euro apo edhe 1500 euro, por gjithashtu edhe celulari smartphone mes 30 hojzave të para. Është oferta e ditës, është për ju për të fituar vetëm nëpërmjet një telefonate. Celulari smartphone sot më shumë se kurrë mund të bëhet i juaj vetëm nëpërmjet një telefonate në numrin që e kemi të afishuar në pjesën e poshtme të ekranit për të luajtur me lojrat tona, por ndërkohë për të luajtur me lojën e makinës dërgohet SMS në numrin 51200 me ofertën e vetme dhe të jetë çmimi më i ulët. Pra, ndër ofertat teke që do të propozohen, duhet jeni ju me çmimin më të ulët për të bërë fitues të makinës Suzuki Baleno. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Me hojzat. Me hojzat, cilën prej tyre? Me numrin 18. 18 është fituar. Po. Jo, një tjetër hojz, jo 18-ën. 22-shin. 22-shin, të shohem. Hojza me numrin 22. Atëherë në hojzën me numrin 22 ka qenë vendosur vlera për 2 euro. Jo shumë e madhe, por përsëri e thyem atë rregullin e 1 euroshave që na ishin zbuluar. 2 euro u fituan, mund të fitohen 200 euro. Këtu janë vendosur mes 100 hojzave tona. Keni mundësinë gjithashtu të fitoni edhe vlerën për 10 euro, 20 euro, 50 euro, 100 euro, 200 euro, 500 euro, apo edhe 1500 euro që është vlera maksimale mes 100 hojzave të cilat ne kemi këtu të vendosura në panelin e Atak, ku mes tyre nuk janë vendosura vetëm vlerat e parave në cash, në fakt. Kemi të vendosur një celular smartphone i modelit X60L të Doji Mobiles që mundsohet nga Skylife Electronics me 30 hojzave të para. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. 3500 euro destinacionin dhe 1800 euro lojën e 100 hojzave. 77. 77, të shohem. Hojza me numrin 77. Atëherë, vlera që keni fituar është ajo për 1 euro. Nuk më pëlqen më, po nuk kam çfarë bëj. Domethënë 1 euro është vlera tjetër që u përzgjodh përsëri, jo më 1 eurosha. Me sa duket po i mbarojmë të gjithë 1 euroshat që janë vendosur këtu mes 100 hojzave tona dhe në fund do të lëm vlerën 100 euro, 200 euro, 500 euro apo edhe 1800 euro për lojën e Atak të pazbuluara. Ndërkohë që destinacionin e kemi 3500 euro, është një fshat i qarkut të Vlorës. Pra, Vlora përfshin Bashkinë Vlorë, Bashkinë Himar dhe Bashkinë Sarand. Jepni ju alternativën tuaj dhe bëhuni fare thjesht fitues vetëm nëpërmjet një telefonate në numrin që e kemi të afishuar në pjesën e poshtme të ekranit dhe që nuk ka nevojë as karakter shtesë, as numër shtesë edhe gjithashtu as edhe një prefiks shtesë. Ashtu siç ne e kemi shfaqur, ashtu formojeni celularin tuaj dhe më pas bëhuni pjesë Atak vetëm nëpërmjet një telefonate. Por kemi edhe lojën e makinës. Makina është në modelit Suzuki Baleno për të bërë fitues nëpërmjet SMS-ve në numrin 51200, kur çdo SMS kushton 100 lekë pa TVSH. Ja ku është modeli, ngjyrën e përzgjidhni ju dhe mundsohet nga Artinel, që është kompania që nuk sjell vetëm Suzuki në Shqipëri, por shumë modele. Janë makina cilësore, komode, edhe të sigurta teksa udhtoni me to, por më e rëndësishme akoma, kanë konsumin më të ulët të mundshëm. Pra, konsumi minimal për sa i përket karburantit edhe sigurisht siguria teksa udhtoni me to dhe që janë shumë komode në çdo opsion që ato kanë. Suzuki Baleno në 51200, oferta me çmimin më të ulët dhe t'jeni vetëm. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Përzini një prej lojrave. Me hojzën 43. 43, të shohem. Hojza me numrin 43 është e vendosur këtu për të zbuluar se çfarë fshihet pasaj. Atëherë në hojzën me numrin 43 vlera prej 2 euro, ishte ajo që ju fituat. 2 euro në hojzën me numrin 43. Fitoni një çmim akoma edhe më të madh. Duhet fituar patjetër duhet fituar vlera prej 100 euro, 200 euro, 500 euro,
apo edhe 1800 euro që janë vlerat maksimale, sigurisht edhe mes tyre është i vendosur celulari smartphone, por mes 30 hojzave të para, pra nga 1-shi tek 30-a, 18-a, 22-shi dhe 25-a janë përzgjedhur më parë, nuk kanë pasur vlera shumë të mëdha, sepse deri më tani është zbuluar vlera për 1 euro apo 2 euro, por duam të zbulohet celulari smartphone, të fitohet vetëm nëpërmjet një telefonate. Janë fituar 3 celular smartphone më parë nëpërmjet telefonatave ditëve të shtuna, por keni mundësi përsëri që mes 30 hojzave të para sot për ta fituar fare thjesht në numrin që ne kemi afishuar në pjesën e poshtme të ekranit dhe që të telefononi nga kompanitë Vodafone, T-Mobile dhe Upcom. Gjithashtu kemi lojën e destinacionit, ku V është karakteri i parë dhe vlera prej 3500 euro është afishuar edhe në pjesën e poshtme të ekranit. Shpresojmë që të kemi bonuse minut pas minuti. V karakteri i parë, një fshat në qarkun e Vlorës, bashkia Himar, bashkia Vlorë, bashkia Sarand. Janë këto 3 bashkitë përkatëse për sa i përket lojës së destinacionit edhe me një fshat aty në ato zona ku V është karakteri i parë për të bërë kështu fitues i vlerës prej 3500 euro. Jepni alternativën tuaj dhe bëhuni fitues fare thjesht vetëm nëpërmjet një telefonate. 3500 euro bëhen tuajat. E më pas e janë në studio për të tërhequr çmimin tuaj, gjithashtu edhe e janë në studio për të tërhequr çelësat e makinës, sepse do të fitohet makina në numrin 51200, ku çdo SMS kushton 100 lek pa TVSH dhe që duhet propozoni ofertën me çmimin më të ulët, pra nga 1 deri në 15000 euro duhet variojë shifra, por ndër të gjitha ofertat teke që janë mes tyre, sigurisht do të keni një orientim, një logjik, një intuit të caktuar për dërguar ofertën me çmimin më të ulët dhe që nuk do të propozohet nga askush tjetër. Keni mundësi të dërgoni sa më shumë SMS të dëshironi, mjafton që të bëheni fitues i makinës që është modeli Suzuki Baleno, e mundësuar nga Artinel këtu në studion tonë, në studion Atak, vetëm nëpërmjet një SMS-je ose në lojën e destinacionit nëpërmjet telefonatave, që tashmë nuk do të jetë më 3500 euro, por do ta bëjmë 4000 euro. 4000 euro destinacioni për V karakterin e parë. Jepni alternativën tuaj dhe bëhuni fitues fare thjesht vetëm nëpërmjet një telefonate. Qarku i Vlorës, do e ritheksoj përsëri. Qarku i Vlorës është një fshat që i përket bashkisë Vlorë, bashkisë Himar dhe bashkisë Sarand. Jepni alternativën tuaj dhe bëhuni fitues. Qarku i Vlorës, një fshat me vlerën prej 4000 euro. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët, përzgjidhni një prej lojrave. Lehet me numër 17. 17, mes 30 hojzave të para, të shpresojmë të jetë një vlerë konsiderueshme ose celulari smartphone. Vlera që jeni përfitues. Po të jetë me rast matematikor, kjo nuk ndodh. Domethënë të gjitha telefonatat jenë 1 euro, nuk ndodh. Jepni një tjetër alternativë teksa telefononi. Bëhuni fitues i vlerës. Jeni ende në linjë? Zotri. T'ju jap një mundësi tjetër. Është larguar. Keni mundësi të fitoni celularin smartphone, keni mundësi të fitoni vlerën për 100 euro, 200 euro, 500 euro, apo edhe 1800 euro mes 100 hojzave tona. Dua më njëherë që loja të bëhet akoma edhe më e thjeshtë për të bërë fitues të çmimeve të mëdha ose edhe të vlerës prej 4000 euro në destinacionin tonë. Është një fshat i qarkut të Vlorës. 4000 euro ne kemi të afishuar edhe në pjesën e poshtme të ekranit, ku V është karakteri i parë që kemi shfaqur. Mos harroni, bashkia Vlorë, bashkia Sarand dhe bashkia Himar. Janë këto bashkitë përkatëse me fshatrat përreth dhe njëri prej tyre është i vendosur këtu në tabelën tonë të destinacionit. Loja e 100 hojzave tona teksa duket nuk po ecën aq mirë, sepse nuk e di çfarë ka ndodhur, por të gjithë sot po përzgjedhim hojzat me vlerën për 1 euro ose 2 euro. Aty janë të vendosura edhe vlera për 100 euro dhe 200 euro dhe 500 euro apo edhe 1800 euro. Për sa i përket destinacionit, vlera është 4000 euro dhe V është karakteri i parë i shfaqur në këtë lojë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët, përzgjidhni një prej lojrave tona. Me hojzat me numrin 6. 6. Të shohem. 6, çfarë do të ketë? Shpresojmë të ketë celularin smartphone, nuk e dim, jemi në pritje. Virus.
Po nuk është më virus sepse jeni bërë fitues i vlerës prej 200 euro. 200 euro në hojzën me numrin 6. Të vendosur këtu në panelin e 100 hojzave tona, jeni bërë fitues i vlerës prej 200 euro zotri që telefonua tani dhe përzgjodhet hojzën e dur. Sigurisht bëuni fitues të vlerave akoma edhe më të ndaja, sepse këtu mes 30 hojzave të para e kemi thënë, është i vendosur celulari smartphone, është i vendosur vlera prej 100 euro. 200 euro ishte, po ishte aty tek hojza 6, të cilën sapo e zbuluam dhe më pas edhe vlerën prej 500 euro, apo edhe 1800 euro që është vlera maksimale. Për sa i përket lojës së 100 hojzave tona, nuk duaj që ky 200 euro që iku të largohet nga loja kërkisht, ndaj do të ftojmë edhe 100 euro për çmimin maksimal. 2000 euro vlera maksimale e hojzës së vetme që është e vendosur këtu mes 100 hojzave tona, mes panelit e 100 hojzave të Atak. Jepni alternativën tuaj sepse loja është 100% transparente, pra është lojë fizike, lojë konkrete, qëndron përpara kamerave, nuk kemi asnjë moment manipulim as elektronik, as nëpërmjet kompjuterave dhe nuk të patja burastësie, varet nga ju që do të bëni fitues. Alo, përshëndetje. Po marr prap. Pra, përsëri më thoni me cilën prej hojzave? Se fitova 1 euro dhe kisha shansi për të fituar për së dyti. 20. 20, të shohim dhe me gjithë zemër le të bëheni fitues e vlerave të mëdhaja ose dhe të celularit smartphone. Atëherë zonjë, jeni në linjë? Po. Përzgjidhni një hojzë të dytë sepse vlera e parë ishte ajo prej 1 euro. Përzgjidhni një të dytë e keni shansen. Prap 1 euro. Të tretën tani. Ma nxjini çik tabelën e hojzave. Po, ja e shfaqim pa humbur kohë. Po. 16. 16. Të shpresojmë të jetë një vlerë e madhe. Krahas kësaj hojzës është e vendosur vlera prej 3 euro. Jo shumë e madhe, po prap të paktën e treta e vërteta me 3 euro. Telefononi dhe njëherë tjetër sepse nuk e dihet mund bëheni fitues. 3 euro, 1 euro shi bie, pra nuk është fituar dhe kemi vetëm 3 euro shi dhe 1 euro që ka fituar më parë zonja në telefonatën e parë. Ritelefononi përsëri dhe ribëhuni fitues të këtyre çmimeve, por jo më 3 euro, u fituan 200 euro, ishin vendosur tek 6-ta, ndoshta 6-ta shërbeu edhe për zonjën e cila përzgjodhi 16-ën si një indicie, por nuk ishte 16-ta numri me fat i zonjës sot. Le të vazhdojmë me destinacionin. V është karakteri i parë dhe gërma e dytë është eja. V e për të bërë fitues. 4.000 euro, 2 karakteret e para të cilat ne i kemi shfaqur, e kemi paraqitur dhe grafikisht në pjesën e poshtme të ekranit nëpërmjet një tabele orientuese. VE, 2 karakteret e para, le të bëhet me njëherë ndryshimi edhe në tabelen që ne kemi dhe të bëhemi kështu fitues të një destinacioni, që është një fshat i qarku të Vlorës, Bashkia Vlorë, Bashkia Himar dhe Bashkia Sarandi. Jepni alternativën tuaj, propozoni këtë fshat që mund të bëj fitues të vlerës prej 4.000 euro, e që në fakt nuk është pak. Jemi në minutën e 24 dhe ende nuk është propozuar destinacioni i duhur. VE janë 2 karakteret e para dhe vlera tashmë nuk do të jetë më 4.000 euro, por do të shkojë në plot 4.300 euro. 4.300 euro për destinacionin, për VE 2 karakteret e para dhe për të bërë fitues fare thjesht vetëm nëpërmjet një telefonate. Alo, përshëndetje. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Me hojzën 9. 9. Të shohim. 9, besoj zonja ishte nga Shkodra, por do të shohim nëse 9 do t'ju bëj fitues. Zonjë, keni mundësi për një shans të dytë. Jeni në linjë? Është larguar. Vlera që keni fituar është vlera prej 1 euro. Po thuaj se po na mbarohen këto 30 parat dhe me sa po kuptoj unë ka qenë vendosur 200 euro shi aty edhe plot 1 euro sha të tjerë ose 2 euro sha, por telefononi përsëri sepse nuk e dihet. Janë ende 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 19, gjithashtu 21, 23, 24, 26, 27, 28, 29 dhe 30 që janë ende në lojë për të fituar celularin smartphone. 30 hojzat e para janë me celularin smartphone të vendosur aty. Kemi pasur një fluks për sa i përket hojzave të cilat janë të vendosura mes dhe janë të shfaqura mes 30 hojzave të para, por gjithashtu kemi destinacionin. Ende nuk kemi duke luajtur me destinacionin. Me sa duket hojzat sot po na e provojnë që 1 euro, 2 euro, 3 euro nuk janë shumë të këndshme. 200 euro është fituar, por sigurisht pas shumë mundimesh dhe shumë telefonata që kanë qenë fitues të vlerës për 1 euro, por luani edhe me destinacionin. VE 2 karakteret e para për një fshat të qarkut të Vlorës për të bërë kështu fitues i vlerës për 4300 euro. Telefononi dhe bëhuni fitues. Fitues të kësaj loje që bazohet tek njohuritë gjeografike të gjitha fshatrat që ndodhen në qarkun e Vlorës, në bashkinë e Sarandës, në bashkinë e Himarës dhe bashkia Vlorë. Janë 3 bashkitë përkatëse me fshatrat përreth dhe njëri prej tyre është i vendosur këtu në tabelën tonë orientuese me vlerën prej 4300 euro. Ndërkohë pas meje në LED Wall po shfaqet në ekran i vendosur celulari smartphone që është i modelit X60L, i mundsuar nga Skylife Electronics, i vetmi distributor i Doji Mobiles këtu në Tiranë, në rrugën Myslim Shtyri me filialin e tij. Doji Mobiles ka vendosur për ne disa produkte, por e kemi nisur me X60L, një celular smartphone që e kemi të afishuar edhe këtu mes 100 hojzave tona në pjesën e poshtme dhe që mund bëhet të juaj fare thjesht vetëm nëpërmjet një telefonate në numrin që e kemi poshtë 0900 2341. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhët, përzgjidhni një prej lojrave. Do numrin 3. Treshi. Të shohem. 3. Treshi. Hojza me numrin 3 ka pasur vlerën prej 2 euro. Se ku janë të vendosura këto 10 euro, 20 euro, 50 euro. Unë nuk e di, po le ta zbulojmë së bashku për zgjidhni sa më shumë hojzat e mundur. 2 euro ishte vlera që u fitua tashti në këto momente, por që nuk është vlera e saktë, sepse ka ende mes tyre vlerat të tjera, vlera prej 100 euro, vlera prej 500 euro, 200 euro u fitua, ka qenë vendosur në hojzën me numrin 6, por ende përsëri nuk e dim se ku është vendosur vlera prej 500 euro, vlera prej 2000 euro ose edhe celulari smartphone. Kemi një orientim për celularin, e kemi thënë është mes 30 hojzave të para dhe e dim se ku ishte vendosur vlera prej 200 euro. Ka qenë në hojzën me numrin 6, por që është përzgjedhur më parë nga telefonuesa o telefonuese, nuk e mbaj mend, ka qenë vendosur në hojzën me numrin 6 për të bërë fitues të vlerës prej 200 euro. 200 euro që do të bëhen tuajat në ditën e shtunë në orën 10:30 deri në orën 11:30. Për sa i përket destinacionit, VE janë 2 karakteret e para dhe është një fshat i qarkut të Vlorës me bashkinë Vlorë, bashkia Sarand dhe bashkia gjithashtu Himar. Për sa i përket makinës sonë, luhet në numrin 51200, duke dërguar ofertën tuaj që duhet të jetë çmimi më i ulët dhe vlera e vetme e propozuar vetëm nga ju, pra nga askush tjetër. Duhet të jetë vlerë e vetme, por ndër vlerat teket propozuara nga 1 deri në 15000 euro e juaja duhet të jetë ajo me çmimin më të ulët. Jepni një numër, një alternativë tuaj dhe kështu bëhuni fitues i këtij çmimi fantastik. Ja ku e kemi të vendosur Suzuki Baleno dhe që është vendosur SMS-ja në numrin 51200 dhe ky është modeli, është fantastik, shumë komod, shumë i sigurt, edhe estetikisht shumë i bukur, sidomos kur të bëheni ju fituesi, kur të bëheni ju pronari i kësaj makine në momentin që ne do të shfaqim ankantin. Për sa i përket lojës së destinacionit, 4300 euro shënon këto momente, VE janë 2 karakteret e para për një fshat të qarkut të Vlorës, e ritheksoj, qarku i Vlorës, VE 2 karakteret e para dhe vlera 4500 euro do të shkoj me njëherë. 4500 euro për destinacionin. Ora shënon 17:29 minuta dhe mund të bëheni fitues fare thjesht vetëm nëpërmjet një telefonate në numrin që e kemi afishuar në pjesën e poshtme të ekranit, por sigurisht numrat që janë nëpërmjet ofertave apo edhe paketa premium, numrat Vodafone nuk bëhen dot pjesë Atak. Keni kredit dhe mos jeni pjesë e paketës premium. Të regjistroni nga ajo për të bërë pjesë e lojës sonë. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përzgjidhni një prej lojrave tona. Me destinacionin desha tuaj. Cilin është destinacioni që propozone? Vesh danisht. Vesh danisht. Vesh danisht. Po, vesh danisht. Po, vesh danisht. Të shohim. 4500 euro.
Alternativa e parë e propozuar, vesh danisht, por që nuk është alternativa e saktë. Alternativa që u bën fitues të vlerës prej 4.500 euro, ajo që është vendosur këtu në tabelën tonë orientuese, në tabelën e destinacionit. Le të kemi një fokusim akoma edhe më të madh për sa i përket tabelës 4.500 euro, vë 2 karakteret e para dhe është një fshat i qarkut të Vlorës, bashkia Vlorë, bashkia Sarand dhe bashkia Himar. Mos dyshoni dhe jepni alternativën tuaj të duhurën, por që nuk është vesh danisht. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mi mbrëma, me hojzat. Me hojzat, cilën prej tyre? 14. 14, shpresojmë të bëheni fitues i celularit smartphone në hojzën me numrin 14. Le ta shohim. Vlera prej 2 euro në hojzën me numrin 14. Le të shpresojmë të bëheni fitues të vlerave akoma edhe më të mëdhaja. 2 euro jo, një çmim akoma edhe më të madh. 200 euro u fituan, por pse jo nuk po kapim dot celularin smartphone. Kemi një sulm për sa i përket një sulm figurativisht, për sa i përket 30 hojzave të para, por ende nuk po fitohet celulari smartphone. U fituan 200 euro, ka qenë vendosur në hojzën me numrin 6, po përzgjidhni një tjetër çmim, një tjetër vlerë që është vendosur aty, vetëm ju lutem, jo më 1 euro apo 2 euro. Ose për të qenë sigurt që të mos fitoni 1 euro apo 2 euro, fitoni 4.500 euro. Mos propozoni vesh danisht, por propozoni një tjetër fshat që i përket qarkut të Vlorës, me bashkinë Vlorë, bashkia Himar dhe bashkinë Sarand, dhe bëhuni fitues të kësaj vlere, më e madhja e fituar ndonjëherë për sa i përket lojrave tona nëpërmjet telefonatave. Por në fakt, për sa i përket çmimeve, kemi 51.200 që është makina Suzuki Baleno me 100 lek për SMS pa të vëshë që e kemi të afishuar edhe në ekranin ton, ku 51.200 është numri ku dërgoni ofertën tuaj. Në SMS duhet të dërgoni vetëm shifrën, pra 1 euro, 2 euro, 3 euro, vetëm një shifër, as një tjetër informacion, as një tjetër shtesë, vetëm ashtu siç është e afishuar, 1 euro, 2 euro, 5 euro, 10 euro, sa të doni. Sa mendoni në fakt ju që do të bëheni fitues. E më pas për SMS-t, sa të dëshironi ju, sa më shumë të dëshironi, sa më shumë të dërgoni SMS, aq më shumë rritet mundësia për të bërë fitues të makinës Suzuki Baleno e mundësuar nga Artinel. Destinacioni gjithashtu vë janë 2 karakteret e para dhe mund të bëheni fitues me një fshat të qarkut të Vlorës. Pra, bashkia Vlorë, bashkia Himar dhe bashkia Sarand për të bërë fitues vlerës 4.500 euro. Jepni alternativën tuaj me njëherë, vetëm nëpërmjet një telefonate në numrin që e kemi afishuar në pjesën e poshtme të ekranit dhe pa i shtuar asnjë karakter shtesë, asnjë numër shtesë, asnjë prefiks shtesë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përzgjidhni një prej lojrave tona, destinacion apo 100 hojza? Destinacion. Atëherë më thoni. Verdhë. Verdhë. Po. Verdhë. Është kjo? Nuk është kjo alternativa e saktë, nuk është kjo alternativa që u bën fitues vlerës 4.500 euro që ne kemi të afishuar edhe në pjesën e poshtme të ekranit, 4.500 euro në këtë destinacion. Destinacioni që u bën fitues të këtij çmimi vetëm nëpërmjet një telefonate në numrin që e kemi afishuar në pjesën e poshtme të ekranit 0900-2341, por që nuk besoj se ka nevojë për shtesat të tjera, sepse të gjithë e dinë, numri nuk ka nevojë as për prefiks shtesë, as për numër shtesë, as edhe për një karakter shtesë. Ashtu siç e kemi afishuar ne, ashtu formojeni edhe ju celularin tuaj, por që duhet jeni kujdesshëm, duhet jetë celular smartphone, duhet jetë celular Vodafone, T-Mobile ose Upcom, ndërsa celulari smartphone është i vendosur mes 30 hojzave të para, shumë prej tyre janë përzgjedhur. Nuk na ka ecur shumë sot me hojzat që janë përzgjedhur sepse janë fituar vlera 1 euro, 2 euro dhe është fituar vetëm një 200 euro tek hojza me numrin 6, por që e ka shërbyer vetëm një telefonuesi, ndërkohë që hojzat e tjera ja ku janë të vendosura këtu dhe mund të bëheni fitues të celularit smartphone në 30 hojzat e para, vlerës prej 100 euro, 500 euro apo edhe 2000 euro për lojën e Atak. Sigurisht loja e destinacionit janë propozuar 2 alternativa dhe nuk kanë rezultuar të sakta. Mos i bëri përsërisni ato dhe bëhuni kështu fitues të vlerës 4500 euro që ne kemi afishuar edhe në pjesën e poshtme të ekranit dhe tani që shënon ora 17:34 minuta janë të 2 alternativa për sa i përket lojës destinacionit dhe ende jon nuk po e zbulojmë se cili është ky destinacion, një fshat i qarkut të Vlorës. Ja ku e kemi të vendosur pas meje celularin smartphone modeli X60L i mundsuar nga Skylife Electronics, i vetmi distributor i autorizuar i Doji Mobiles këtu në Tiranë. Jepni alternativën tuaj dhe bëhuni fitues vetëm nëpërmjet një telefonate në 30 hojzave të para. Pra,
Hojzat që kanë mbetur janë 1, 2, 4, 5, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 15, 19, 21 dhe gjithashtu më pas 23, 24, 26, 27, 28, 29 dhe 30. Këto janë të vendosura aty. Mund të kemi udhëtime turistike të Matias në Çist, por gjithashtu mund të kemi edhe vlera të tjera. Kishim të gjashta 200 euroshin dhe sigurisht mes 30 hojzave të para është e sigurt, është i vendosur celulari smartphone. Alo, përshëndetje. Alo? Përzidhe një prej lojrave tona. Alo? Po, jemi në studio. Me destinacionin Velçë. Velçë? Pa. Të shohem nëse është Velçë. Nuk është Velçë. Nuk është ky destinacioni që ju bën fitues të vlerës prej 4.500 euro, nuk është ky fshat, jepni një tjetër alternativë. Përdorni të gjitha njohuritë tuaja gjeografike, orientimin, intuitën. E di që tashmë ka shumë teleshikues nga ekrani që po na ndjekin edhe thonë jo, është e pamundur, është e mundur, është fituar më parë. Ka qenë vendosur fshati Malinë, i propozuar nga një zonjë në sekondat e fundit, e ka propozuar këtë alternativë e më pas ka ardhur në studion tonë dhe është bërë fituese e vlerës prej 3.000 euro. Gjithashtu, në sekondat e fundit do të thoja, në momentin e fundit, telefonata e fundit, ka qenë zonja Marie që është bërë fituese e një çmimi vlerës për 2.020 euro, vlera më maksimale. Të dyja këto janë fituese që kanë ardhur në studion tonë, ndërkohë që të gjithë të tjerët vlerën për 100 euro, 200 euro, 500 euro, apo edhe çmime të tjera i kanë fituar dhe i kanë tërhequr çdo të shtunë nga ora 10:30 deri në orën 11:30 në zyrën e Atak. Por kemi edhe lojën e makinës. Loja e makinës nuk është fituar më parë sepse është hera e parë që e kemi nisur me këtë ankam, që është një formulë në fakt shumë interesante. Duhet të propozoni ofertën tuaj nga 1 deri në 15.000 euro, por që të jetë një çmim i plot. Pra, nga 1, 2 euro, 3 euro, nuk e di se çfarë do të jetë çmimi që do të propozoni ju, por duhet të jetë çmimi i vetëm, i propozuar nga vetëm një person dhe me çmimin më të ulët. Pra, nga 1 deri në 15.000 euro, për shembull, vlera për 1 euro mund të jetë propozuar nga shumë njerëz të tjerë. Nëse 2 euro është i propozuar vetëm nga një lojtar, nga një person, atëherë automatikisht ai bëhet fitues i këtij çmimi. 2 euro mund ta bëj fitues të një makine Suzuki Baleno e mundsuar nga Artinel. Ja ku e kemi të vendosur lojën e destinacionit. V, 2 karakteret e para dhe vlera është 4.500 euro, por kishim qëndrojeni, mbani te makina, le ta shohim edhe për pak kohë lojën e makinës edhe për të bërë kështu për të pasur informacion akoma edhe më shumë për këtë model fantastik të mundsuar nga Artinel që na ka vënë dispozicion Suzuki Baleno për të fituar vetëm nëpërmjet një SMS-je. Në fakt nuk duhet qartë numri, është 51200, po e përsërisun 51200 dhe të bëheni fitues vetëm nëpërmjet një SMS-je. Çdo SMS kushton 100 lekë pa TVSH, po duhet të dërgoni SMS-n tuaj, ofertën tuaj nga 1 deri në 15.000 euro. Të jeni i vetëm në atë ofertë që keni propozuar dhe me çmimin më të ulët për të bërë fitues i këtij çmimi vetëm nëpërmjet një SMS-je. Ose nëse keni më shumë alternativa dhe doni për të rritur akoma edhe më shumë mundësinë për të bërë fitues në lojën e makinave, akoma dhe më e thjeshtë. Mund të dërgoni sa më shumë SMS të dëshironi, edhe më pas aq më shumë do të keni mundësi për të bërë fitues. Makina Suzuki Baleno ne e kemi të afishuar në ekran dhe 51200 është numri që e kemi shfaqur dhe e kemi në dispozicion për të luajtur me këtë lojë. Por gjithashtu destinacionin V janë 2 karakteret e para, vlera është 4.500 euro dhe është një fshat i qarkut të Vlorës. Eri përsëris, qarku i Vlorës, bashkia Vlorë, bashkia Saran dhe bashkia Himar. Çfarë prisni, janë dhënë 3 alternativa, ende jo e sakta, me njëherë telefononi. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët, përzgjidhni një prej hojzave ose destinacionet? Me hojzën numër 2. Dyshim, të shohem. Hojza me numrin 2. Do t'ju bëj fitues të çmimit? O zonjë, jeni ende në linjë? Po? Përzgjidhni një tjetër hojzë. 11. Atëherë jo, duhet të jetë poshtë 30-s, sepse është rasti i dytë. Ose doni të bani këtë ose poshtë 30-s. Besoj me sa 55. 58. 55, okej, në rregull, të shoh. 5-5, po. Në fakt bët mirë, sepse në hojzën me numrin 55 ishte e vendosur vlera prej 5 euro, ndërkohë që në hojzën e parë që përzgjodhët ishte e vendosur vlera prej 1 euro.
5 euro u fitua në hojzën 55, njëshi nuk është i vlefshëm dhe bëheni fitues i vlerës për 5 euro. Më në fund ja ku e ndryshuam dhe për gjitha telefonatat që do të kem vlerën për 1 euro, shpresoj të mos kemi më, po edhe për ato të cilat mund të jenë dhe të bëheni fitues, do të na duhet që të bëjmë orientimin. Pra mes 30 hojzave të fundit, sepse ashtu do të ishte akoma edhe më e thjeshtë celulari smartphone, por rregullat e lojës nuk duhet i kapërcejmë në asnjë moment. Janë rregulla mjaft strikte që kanë një element kryesor që është transparenca, por sigurisht edhe të qeni të barabartë të gjithë. Të gjithë telefonuesit nuk kanë asnjë bonus nga ne, por siç është loja, ashtu është për të gjithë. Si për njërin dhe për tjetrin, vetëm nëpërmjet një telefonate për të bërë fitues të çmimit të madh, 200 euro që janë fituar në hojzën me numrin 6 dhe më pas keni mundësi për të fituar vlerat e tjera, 100 euro, 500 euro apo edhe 2000 euro që janë vlerat maksimale. Sigurisht mes 30 hojzave të para kemi të vendosur celularin smartphone. Jepni alternativat tuaja, bëhuni fitues vetëm nëpërmjet një telefonate. Ndërkohë që kemi destinacionin është këtu pranë meje, janë dy karakteret e para dhe vlera është 4500 euro. Ora shënon 17:41 minuta dhe ende jo nuk kemi një destinacion të saktë. Cili është ky destinacion? Sot për herë të parë nuk është luajtur më parë në fakt qarku i Vlorës dhe kemi vendosur për ta luajtur sot dhe për të bërë fitues të këtij çmimi ku 4500 euro është vlera maksimale, nuk është fituar më parë, por sigurisht është fituar vlera për 3000 euro. Kemi pasur të ftuar këtu fituesen e çmimit ton dhe ndërkohë kemi ende mundësi për të pasur një fitues cili do qoftë ai vetëm nëpërmjet një alternative. Një telefonat për 4500 euro. Alo, përshëndetje. Alo, Mirë se erdhët. Kuici? Po, me hojzat do luaj. Me cilën prej tyre? Me numër 1. Numri 1, të shohem. Të shpresojmë që njëshi të mos ketë 1 euro. Atëherë vlera që keni fituar është ajo për 1 euro. 1 euro në hojzën me numrin 1. Nuk e di çfarë ka ndodhur. Çfarë kanë menduar autorët e programit sot? Me sa duket, i kanë vendosur të gjithë hojzat 30 të parat me 1 euro e më pas 6-ën e kanë vendosur me 200 euro dhe njërën prej tyre nuk e di mende se cila është ajo, kanë vendosur celularin smartphone. Bëhuni fitues fare thjesht vetëm nëpërmjet një telefonate. Nuk na ka ndodhur asnjëherë siç po na ndodh sot, 1 euro sha pafunde, 2 euro sha, por le të bëjmë fitues nuk e dihet edhe minutat e fundit. Alo, përshëndetje. Alo, mi mbrëma. Mirë mbrëma, mirë se erdhët. Me hojzat doja të luaj. Me cilën prej tyre? Me numrin 5. 5-a. Të shohem. Hojza me numrin 5, po e mbarojmë të gjithë hojzat në 30 të parat. Beta unë. Jeni bërë fitues i celularit smartphone më së fundi i vendosur në hojzën me numrin 5. Pra 5-a dhe 6-a fizikisht larg njëra tjetrës, po logjikisht shumë afër, 5 dhe 6 kanë pasur vlera maksimale. Celulari smartphone i vendosur me hojzën me numrin 5. I fituar, ja ku e kam të vendosur, ky celular tashmë u fitua nga ju, është modeli X60L-ja, i cili do ta të rishni në ambientet e Doji Mobiles në rrugën Myslim Shyri këtu në Tiranë. Ja ku është, të celulari fituat dhe bëtuajnë vetëm nëpërmjet një telefonate. Sigurisht nuk u dorëzuat, sepse besoj do të ketë pasur mjaft telefonues që teksa kanë parë shumë 1 euro shaj që kanë dalë aty kanë thënë jo, sot është e pamundur, por mundet çdo moment, çdo sekond ka vlefshmërinë e saj dhe sigurisht ju bën fitues të vlerave të mëdha. 200 euro tek 6-a, ja ku e kishim të vendosur, por gjithashtu edhe celularin smartphone në hojzën me numrin 5. Ja ku e kemi hojza me numrin 5. Është këtu dhe po e vendos që t'i kemi të dyja pranë. Celulari smartphone i fituar modeli X60L nga Doji Mobiles në Skylife Electronics që është i vendosur. Atëherë, më thonë, për të pasur një orientim, hojza me numrin 5, telefonin, jo hojzën, duan telefonin, atëherë, nuk e di që do i ndodhë celularit, po, ja ku e kemi. Celulari smartphone është vendosur tek hojza me numrin 5. Këtu ishte, kaq që thjesht ishte, po ishte i vendosur tek kjo hojza. Telefononi përsëri 44 minuta,
Shpresoj, nuk e di, nuk marr dot një konfirmim nga autorët e programit, por shpresoj që mes hojzave të tjera të mbetura, pra jo 5 dhe 6, po dhe hojzat e tjera që kanë mbetur, mos kemi më 1 euro, duhet të ketë çmime të tjera, çmime akoma edhe më të mëdha. Më thonë që nuk janë vetëm 1 ose 2 euro, ka vlera akoma edhe më të mëdha, zbulojeni ju dhe bëhuni fitues. Tashmë keni 100 hojza në dispozicion, të 100 me çmime. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Me destinacionin. Destinacionin, më thoni, 4.500 euro për ju. Po, atëre fshati Velahov. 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 Po. Velahov. Ja. Prapë unë nuk e di, jam akoma në atë atmosferën e celularit që është fituar dhe është i vendosur aty në hojzën me numrin 5, janë fituar 200 euro, por ende jo 4.500 euro. Jepni destinacionin, janë propozuar 5 alternativa deri më tani për sa i përket kësaj loje që bazohet tek njohuritë gjeografike, por keni mundësi për dhënë alternativa të tjera. Aty është i vendosur, nuk ndryshon destinacioni. 60 minuta është përpara kamerave dhe keni mundësi për të bërë fitues vetëm nëpërmjet një telefonate, telefonatës së duhur, atë që do t'ju japi çmimin 4.500 euro e më pas do ta zbulojmë këtu së bashku, cili jeni ju, edhe për të requr çmimin tuaj vlerën maksimale atë prej 4.500 euro, ku VE janë 2 karakteret e para. Mos harroni lojën e makinës. Loja e makinës luhet në numrin 51200 nëpërmjet një SMS-je. Çdo SMS kushton 100 lek pa të vsh. Pra, ja ku e kemi, Suzuki Baleno është modeli, do të dërgoni ofertën tuaj, pra çmimin që propozoni, një shifër nga 1 deri në 15.000 euro. Duhet jetë një numër i plot, por për të bërë fitues, duhet propozoni vlerën me çmimin më të ulët dhe t'jeni vetëm. Cila është ajo vlerë që mendoni që do të jetë çmimi më i ulët? Pra të gjithë të tjerat poshtë saj do të jenë propozuara dhe do të kenë vlera të mëdha, por do të jetë një çmim akoma dhe më i madh çmimi juaj dhe do të jetë i vetëm për t'ju bërë kështu fitues. 4.500 euro për VE 2 karakteret e para për një fshat të qarkut të Vlorës. Ende jo mos u dorëzoni sepse siç u fituat celulari smartphone i vendosur në hojzën me numrin 5, siç u fituat 200 euro në hojzën me numrin 6, kemi dhe destinacionin këtu VE 2 karakteret e para dhe vlera prej 4.500 euro për këtë lojë që bazohet tek njohuritë gjeografike, por tek aftësitë tuaja. E kemi thënë, është një lojë njohurish dhe aftësish atak. Është një lojë konkrete, një lojë fizike që bazohet tek njohuritë tuaja dhe as pak tek fati apo rastësia. Bëhuni fitues vetëm nëpërmjet një telefonate për destinacionin VE 2 karakteret e para të një fshati në qarkun e Vlorës. Bashkia Vlorë, Bashkia Saran dhe Bashkia Himar. Me fshatrat përreth, por që nuk janë ato fshatra që janë propozuar më parë dhe nuk ju bëjnë fitues vlerës 4.500 euro, por propozoni diçka tjetër. Duhet jeni të vëmendshëm, duhet jeni këmbgulës, sepse kështu janë gjithë fitimtarët dhe sigurisht potencialin për të bërë 100% fitues të gjithë ne e kemi. Na duhet vetëm pak këmbgulje ose pak fokus, pak përqendrim për të menduar cili është destinacioni i duhur apo cila është hojza që ka vlerën tashmë 2.000 euro, sepse celularin e fituam edhe gjithashtu vlerën prej 200 euro. E kemi fituar së bashku. Hojza me numrin 5 dhe hojza me numrin 6 kanë pasur vlerat maksimale celular dhe 200 euro, por ende jo, nuk e dim se ku janë vendosura çmimet e tjera. Keni mundësi për dhënë ofertën tuaj nëpërmjet SMS-ve në lojën e makinës në numrin 51200 dhe mos e harroni. Është një numër shumë i rëndësishëm për të bërë fitues. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Me hojza desha të los. Me cilën prej tyre? Të zemë jenë nga fundi se ai celulari u gjenë. U gjenë celulari, por ne nuk na heq mundësin për të pasur 500 euro apo 2.000 euro. Janë aty të vendosura, ose dhe udhëtimet e Matias? Dua numrin 64. 64. Përsëri jeni nga fundi, sepse pjesën e fillimit ju ran shpresat. Dhe mua më vjen keq, por sigurisht celulari u fitua dhe duhet i qëndrojmë rregullave të kësaj loje. 64. Kisha shumë frikë mos ishte e vendosur vlera për 1 euro, sepse dhe mua tashmë nuk mu bën në virus, po mu bën në mak. Jeni bërë fituese e vlerës prej 5 euro, të paktën nuk jemi tek më minimalja. 5 euro është një shifër që e fituat në hojzën me numrin 64, nëse do të kishit përzgjedhur mes 30 hojzave të para, përsëri mund të ishit bërë fituese edhe 100 euro, edhe 500 euro, edhe 2000 euro, ose dhe udhëtimet Matias. Por ndërkohë edhe 50 euro, 20 euro, 10 euro, të gjitha janë vendosura këtu mes 100 hojzave tona, edhe tashmë ne e kishim një orientim për celularin smartphone, atë celular që është i modeli Doji dhe mundsohet nga Skylife Electronics, por orientime për të tjerat ende jo nuk kemi. Alo, përshëndetje. Me
Destinacionin. Destinacionin. Cili është destinacioni që propozone? Vergo. Vergo? Po, Vergo. Po, të shohem. Se kisha dëgjuar më parë, por... Jo. Nuk është ky destinacioni i duhur për të bërë fitues të vlerës prej 4.500 euro, vë dy karakteret e para dhe ende jo nuk kemi gjetur alternativën e saktë. Atë që kemi afishuar në pjesën e poshtme të ekranit nëpërmjet një paraqitjeje grafike dhe vlera është 2.000 euro për hojzën me vlerën maksimale. Celularin smartphone unë e kam këtu, po nuk e di do ta heq tani apo ta marr në dorë. Po e marr në dorë për ta pasur pranë vetes, sepse në fakt u fitua, ka qenë i vendosur në hojzën me numrin 5, është ky celular X60L-ja i mundsuar nga Dodge Mobiles ose më saktë nga Skylife Electronics, që është i vetmi distributor i autorizuar i Dodge Mobiles ose dhe produkteve të tjera që janë mjaft kualitative. Kanë të gjitha opsionet, të gjitha parametrat si të gjithë celularet e tjerë smartphone, por që këtu në emisionin ton, vetëm nëpërmjet një telefonate mund ta bëni tuajën, ashtu siç e bëri edhe zonja që përzgjodhi hojzën me numrin 5, ku ishte i vendosur celulari smartphone dhe që unë do e kthej përsëri këtu në vendin e tij, sepse aty ka qenë i vendosur vetëm me një formë tjetër të pasqyrimit nëpërmjet një hojze. Ajo hojzë është shumë e rëndësishme. Celulari smartphone ka qenë i vendosur mes 30 hojzave të para dhe ka qenë pikërisht hojza me numrin 5. VE dy karakteret e para, vlera është 4.500 euro, i kemi të paraqitura grafikisht edhe në pjesën e poshtme të ekranit nëpërmjet tabelës orientuese të destinacionit, por kemi edhe paraqitjen këtu në studio, një lojë fizike, një lojë konkrete. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, desha me lut me hojzat, numrin 80. 80, 80. Do ta zbulojmë së bashku, edhe autorët e konfirmojnë, është 80. Po. Atëherë. Të paktën u thye rregulli, ai makthi që na kishte zënë, jeni bërë fituese e vlerës prej 5 euro. 5 euro në hojzën me numrin 30, që ka qenë e vendosur këtu mes 100 hojzave tona, por ende destinacioni nuk po gjendet. Duat menjëherë të kemi një fokusim të destinacionit për të bërë fitues të vlerës prej 4.500 euro destinacioni. VE janë dy karakteret e para, ja unë qëndroj këtu, po ende nuk e di se cili është destinacioni, cili është ky fshat i qarkut të Vlorës në bashkinë Vlorë, bashkia Himar dhe bashkia Sarand për të bërë fitues të vlerës prej 4.500 euro. Destinacionin kemi paraqitje edhe në pjesën e poshtme të ekranit, saktësisht këtu dhe gjithashtu për krati kemi të vendosur edhe vlerën prej 2.000 euro që nuk është pak, është një çmim i konsiderueshëm dhe mund ta fitoni fare thjesht. Sigurisht krahasuar me 4.500 euro, kjo shifër është më e vogël, por përsëri janë çmimet konsiderueshme, çmimet maksimale që fitohen vetëm në Atak. Fitohen më shumë se sa 50 euro mesatarisht çdo ditë në lojën tonë. Tashmë që është shtuar celulari, sigurisht vlera shtohet akoma edhe më shumë në çmimet që fitohen. Celulari ka një orientim, ka qenë i vendosur mes 30 hojzave të para dhe ka qenë pikërisht në hojzën me numrin 5 dhe që është fituar më parë. Ka qenë hojza me numrin 6 që ka pasur vlerën prej 200 euro dhe ende jo nuk e dim se ku është vendosur vlera me 500 euro apo edhe çmimi i madh ai prej 2.000 euro. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Përzgjidhni një prej lojrave. Hojzat, në numrin 95. 95, 95. Po. Të shohim hojzat me numrin 95. Nëndjet pesa ka pasur 2 pesa, po. Çmimi që keni fituar është ajo prej 5 euro. 5 euro në hojzën me numrin 95. Atëherë, për shembull, nga 95 ti mund të kishe përzgjedhur 66-ën, edhe të bëhesh fituese e çmimit prej 100 euro. 66-a. Hojza tjetër është 61-shi. Jo, 68-a, më falni. 68-a që ka pasur vlerën prej 500 euro në hojzën me numrin 68 dhe ndërkohë tjetra është 92-shi. Duhet preza unë konfirmimet nga autorët. 2.000 euro në hojzën me numrin 92. Ndërkohë kemi destinacionin, nuk duhet harrojmë destinacionin. Menjëherë për ta zbuluar cili ka qenë dhe do ta shohim menjëherë. Është Vermik. Vermik për 4.500 euro që i kemi paraqitur grafikisht. Do të rishemi përsëri nesër në orën 17, duhet ta mbyllim sepse kemi edicionin e lajmeve. Mirupafshim. Në fillim ka një ngritje dhe një heqje
njollash.